Duhet me maru edhe një urë që aty. Zhaborgu shatë. Edhe që ajo midis tre rrokaqejve, duhet mu restauru, mu rindërtu, ajo tyrbja e Abdul Kadir Efendikët. Bravo. Edhe xhamia ime. Sa e kryesorja. Në Allah, kur për merë këtë këtë borxh, këtë frymëzim kështu, Allah, qa është puna e juve kështu? Prej juve me marrë. Ajo një shprehje e urtë, se di është amerikane, angleze, që jeta është si biciklet. Nëse nalësh rrëzohesh. Duhet të s'punol. Duhet me, po, vetëm aty po na duhet me bo një investim shumë të madh, që s'mundemi vetë, duhet shteti bashkë me një korporat të fuqishme ndërkombëtare në fushën e minierave, të një shteti mik, se duhet edhe korporata me kone fushës e fuqishme, po edhe shteti prej ka vjen ajo me kone fuqishëm edhe mik. Qatë me gjetë edhe me fillu një bashkëpunim prej një dy dekadave me teknologji të re me hi në miniera edhe me rrit edhe prodhimin edhe rendimentin. Ministër, që keni bo jo për këtë veri, për këtë Mitrovicë, për këtë komplet veriun, kjo është e pa imagjinueshme, pa besueshme. Po një banor edhe atje, veç veriu, nuk po pas maru ka këtë. As që ka përmend nuk kërkush se, po edhe u lodhën njerëz, pi politikanëve më hiç se hiç, edhe që më thonë po veriu, ma shumë me serbë se situatë është edhe tjetër, ne kom kryer shkollën atje, gjithmonë Nazif Sulejmani kom kryer Sveti Sava që për tash, gjithmonë na kom dy paralele shqiptar, një akon e serbë, 22 zonë sa ka. Na kon 34 S'di ka dul kjo ma shumë sërbë veriu Mitrovicës. Është e vërtetë. I marrë parasysh këtë këto resurse që i ka Mitrovica, ujore, e tjerë, unë që propozu për kryeqytet me Mitrovicën, Prishtinën me lënë kryeqytet administrativ. A din që është? Po. Me bonin. Qa puna me bona kështu është? Në mandatin e ardhshëm me fillu degë të caktuara të shtetit me i bart pak me decentralizu. Gjermania e ka qashtu. Do ministri ka halon bon. Po. Edhe pse kryeqytet është Berlini. Për shembull, administrata tatimore e Kosovës për komplet 02-shin është në veri tash të Mitrovicës. Edhe 50 veta kanë me kalu urën për çdo ditë me shku në punë edhe më kthy.